Alejhi Salam, kryesisht shumicës sahabëve, që pas namazit të drekës, e kanë shfrizu kohën për pushim. Se prej sunetit është, njëri mos më fletë mas namazit të sabahës, si kur që shumica për neve e bëjmë. Me po si kur që ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, në duan e ti, o Zot, shpërnda jepi rrisk umetit tim mas namazit të sabahës. Ata Abdullah ibn Umar radiallahu anhu një ditë, në shtëpinë e tij kur e kishte pa djalin e vet të flet mas namazit të sabahut me kam e kishte zgju prej gjumit dhe i kishte thar a gjerta shpërndat risku i Allahu Teala ti po flen në kohën ku shpërndahen risqet e Allahu Gjalla Gjallaluhu. Për fatë e ketë shumica prej neve sot kohën e mas namazit të sabahut e kem ba kohë të gjumit dhe sa kohën mas namazit të jacis e kem ba kohë të mabetit, kohë të për sjelljes e programeve televizive, kohë të givetit, kohë të kalimit të kohës së kohët, jo të ibadetit, namazit ose të lezimit, po thjesht një kalim i kohës në punë të kota të cilën ditë kiametin do të na hakmerën përse keqi e s'do të jenë prej punëve me cilët do të gjejmë shpëtim të në ditën e kiametit. Andaj këta që s'lingjën mas namazit sabahit, i sheshe që mas namazit të drejkës e shfrytëzonin në një përshkak vapës në zetësi së madhe cilë mbretëron në të vise në kohën e drejkës, dhe në dy përshkak të pushimit të trupit i cilë nuk ka fletë mas namazit të sabahit e sabahit në të vendë shumë i hershëm, është diku në ora 3-4 të mëngjezit, dhe dyta nuk lunë si kur të na verës edhe dimnit. Në Medinë dhe në Mekë gati është statike koha e namazëve të akshamit, tjatësis, sabahut, drekës dhe piqindis. Lunë gjysë ora apo 40 minuta verë me dimën, mirë po dihet para fërsisht se koha është statike. Dhe e dyta, namazi sabahut në të vise falet në kohën e vetë të pare, jo si kur tek ne gjysë ore para lindjes së dillit. Tek ne është gjysë ore para lindjes së dillit. E ne tash ditëve të verës, do të më qu dika në ora 4, edhe për në do këtë herët, e bashkë tamam, do të më qu para treve, dhe me e falë në kohën e parë të namazit, hyrës të namazit të sabahut e masë në mësë me fletë. Këqyrë masë në apo flenë masë namazit të drejkës, ose apo flenë masë namazit të jacis. E në këtë kohë, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam një ditë kishte darë. Dhe e takon gjatë rrugës, e takon Abu Bekrin radiallahu anhu. E pyet pejgamberi alayhisalatu wassalam dhe i thot, çka pas ka qit, për çfarë ke dalë Abu Bekr? Thot, për me taku ty ja Rasulullah, edhe deshta që të t'jap selam dhe të të shiqoj në fytyrën tënde të bekuar. Dashnia e sahabëve ka qenë jashtëzakonisht e madhe ndaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saqë u mjaftonte veç me e pa fytyrën e pejgamberit alayhis salam, kishte prej tyne që shtangeshin, që dridheshin kur e shihnin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikur që pat ndodhur me njërin rasti kur pejgamberi alayhi salatu wassalam i thotë, "Qje që po dridhesh kështu ne, qetso se unë nuk jam mbret. Unë jam vetëm djalë i një nënës e cila ka hunger bukë me mish të thatë. Nuk jam unë i një familjes pasanikëve. Nuk jam unë i një familjes së mbretërave që jetu dridh në këtë mënyrë, s'do kur gjë. Unë jam vetëm një njeri thjesht i një familjes e cila ka pas jetë të thjesht, nuk ka pas në jetë jashtëzakonisht standardit të lartë, andaj mos u dridhën këtë mënyrë. Po dashnia e tyre ndaj pejgamberit alayhis salam, sikur Abu Bekrit radiallahu anhu kishte dalë me ata fytyrën pejgamberit alayhis salam dhe me i dhënë selam, me nina e fjalë që është ndobi muslimanëve për dynja dhe për ahiret. Gjatë rrugës takon edhe Hazrat Omerin radiallahu anhu. E pyet pejgamberi alayhis salam Hazreti Omerin njëjtë sikur që e pyeti Abu Bekrin radiallahu anhu dhe i thotë, çfarë të ka nxjerr ty ja Omer? Thotë, vallahi nuk më ka nxjerr në këtë vakt pushimit asgjë përveç urisë, untit. Je mundu. Uri e madhe nuk kam çka më bë dhe pres untit jo sikur na që shkojmë drejt me hangër në shtëpi. Ai kishte dalë në vakt drejkës për jashtë se s'ka me hangër edhe me pi që e quajmë neve të më thotë s'ka ushqim dhe uria kishte nxjerr jashta shtëpisëve. Neve sot, kur t'i shojmë njerë sabah në për rrugë, neve të ngjimit e te për të panacet sot në për rrugë. Për shka e dalë, valla e hongra shumë, që po dalë pak me shkrim pak, se kom hongra shumë.
Hazreti Omer radiallahu anhu po del prej shpis se s'ka qka me hangër, prej tunti të dalë. Nësa na sot, hajde, apo vjen me mu në mal, pak ta ekim kilajën, apo vjen me mu kamarashi, rrët lumit, pak ta ekim peshën e tepërt, neve sot kemi problem me nimetet e shumëta të cilat Allahu Gjellëshanu na i ka dhanë, edhe hala nuk i bëjmë hamd Allahu Gjellëshanu për këto nimet. Hala synin e kemi të unë. Hala synin punë të dynjas, në rrehnë ata që janë shumë ma minë standart se na, edhe jetojnë një jetë shumë ma qëprenume në aspektin e argjimeve të dynjas. Nësa për punë të ahiretit, thëmë, s'ka ma mi se unë e hoqë. Bol mirë jam, që kem të pa, si kurun e kërkush. Nësa për punë të dynjas, nuk sheh që kem të pa për fukarave dhe për njerëzve të sire Allah i ka sprovu me fukaralët dhe me smujet ndryshme, këta që ka me bo hoqë, ishala zotë ju një mënë. Veç kur jam puna për punë të ahiretit, i badetit, i do këtë veti, mashallah, edhe lefdrohet për vetën e vetë. Unisën që të tretë, pejgamber a.s. Abu Bakri dhe Omer e Ridwanullahi a.s. Ejmain, unisën bashkë me pejgamberin a.s. bretë shtëpisë Ebu Hejthemi Lënsari. Ky Ebu Hejthemi ishte një pre atyne personave të Medines, pre Ensarive të Medines, zirë vallahu Gjellëshanu kishte dhonë një mitë. Kish pas hurma, bafë që me hurma, kish pas burim të ujë të vetim, po ashtu edhe kishte prej baktis, prej deleve dhe deveve dhe gjanove tjera ushqimore, me të cilën e dini se nëse shkojmë shpit e bojë themit, barem diqka, kam e nakalu këtë undë. Po kur shkun, të aj nuk e gjetëm shpi. E pyti pejgamberi alayhi salatu wasalam gruën e bojë themit dhe i tha, ku e ki burrin, tha ka shku me na sjell ujtë fishën. Menere të vo këtë biset, më rini i zoti shpis e bojë themit, në shtëpir e vetë me një koftë për plët me ujë të cilën menzi e bante dhe i binte në shtëpin e ti. Kër e pa Resulullah sallallahu alaihi wasallam para derës ti, qëfar një meti Allahu Gjellëshanu me ta para derës ta me pejgamberi alaihissalam mysafir në shpitan. E qitë në vetën në pozitën e buhejthemit, kër e pa Resulullah sallallahu alaihi wasallam me njëherë lëshëj kovën dhe shkoj me kapë për qafë Resulullah sallallahu alaihi wasallam duke i thamë, kurban të bëfshin printe mi ty ja Rasulallah, kjo një shpreje që e kanë përdor arabët dhe sot e kësaj dite e përdorin, pastaj e dërgoj drejt e në bafqen e vetë me cilën u ashtroj hastrën e vetë. Hastrë ose loj i sofravezit të likurës me cilën i pregaditi se kishte mendën mi u dhanë hurma. E pastene e pru një kalavesh hurma dhe e la para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Një kalavesh. Në interesant karakteristike hurmave që ndodh me një kalavesh, jo si të rushit, për të hurmave mund me dalë 10-15 kile. Dhe më thokë, kur tëmë një kalavesh, më se me ndo një kalavesh e në rushit, kalavesh i hurmave dhe në mashallah, plot atyne me ta qitë për para, edhe me i dhanë për i gamerit anë i sëratu sëram mangë. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, i tha aspenazjet hurma të freskta. Ruta. Hurmat freskta arat të quen hurman e cila nuk është ama me pjekme. Gati ka përfundimi i saj, si kur që Allahu Gjellëshanu hu të regon për Marjamën, a.s. e cila ka angër rutab anhenia, ka angër rutab gjatë kohës Leonis pas linjës a zeti i saj, gjë që edhe mjek, edhe në kohën e kalum, edhe në sotit e preferojnë që femrat në kohën e Leonis pas linjës me angër hurma, përshka këtë përmbajtjes së lartë të hekurit, kalciumit, magneziumit dhe shumë elementeve tjera të dobishme e cile gjindet në këtë nimet të Allahu Gjellëshanuhu e cile ju ka dham njerëzimit. E i tha pejgamberi alayhissalam, qëre diçka mush me na gjithë që si hurma rutab. I tha ja Rasulallah, unë du që ju vetë të zgjidhni hurma rutab fresta apo pak matë pjekme. Zgjidhi vetë ja Rasulallah, prandaj nuk ti nëzora, po ti pruna me kalavesh që tu përpara, e ti zgjidhi që ka të të hahët ty mere o indërum, o i dërgum i Allahut gjëllë gjëllë. Kër i angrën hurmat dhe pin uj, pejgamberi alayhi salatu e salam ta, vallahi, kjo është një nimet, të cilin Allahu gjëllë shanë unaj ka dhanë dhe për cilin do të pyten in ditën e kiamit. Kia e fresk, hurmat shishmet freska dhe uj i ftoft. Nërhi e kanë hi, në bapqë, të hurmave. Në ndy, hurma jemi të hangër,
qeshme edhe në tre ujt ftoft ken qfar një mete për përmend pejgamberi alayhis salam që sot neve me aqit dikuj që tënë uj hurma dhe mi tënë rini që tënë flat dhe tja i gare pa përnë me mua e martë e tje edhe që qa pëm qetë mu mirë po edhe për këtë po thot pejgamberi alayhis salam letus alunne keni mu pyj si kur që thot Allahu gjallëshanuhu letus alunne jo me idhin anin naim keni mu pyj në ditën e kiametit për një metet të cilët u a kam dhan ju një metin e shnetës një metin e riskut nimetin e leximit, nimetin e vladit, nimet çdo send i cili është i vlefshëm për ty quhet nimet, kemë u pyet në ditën e kiametit për secilën prej këtyre nimeteve. Prandaj kujdes vllazni gjatë ngrënies ushqimit, gjatë ngrënies mallit të cilën e bëjmë, gjatë përfitimit prej nimeteve që Allahu na i ka dhënë, çdo herë me nis ushqimin me bismillah, në emër të Allahut, se nimeti i Allahut dhe me përfunduar këtë ushqim ما الحمد لله فلندريمي إتاكن الله جل شار أم يفتهم كاتش كم يكبرت ينصريب فرمي شربي رسول الله صلى الله عليه وسلم يو اشفرد زي راس المسيكا شبي پيغامير عليه الصلاة والسلام ذا رابط كان چانت نيور فرمي مكبرت يده فر دوش لرسين اتنا وچو دشكي مي پريني كنش پر رسول الله صلى الله عليه وسلم سكيشت باكتي i ta pejgamberi alayhi salatu wassalam u qumi u pregati drejkën i ta pejgamberi alayhi salam nëse qohësh atëherë mos e therr deni dele e cila jep qumsht denja që ki ma shterpe mos e hargjo atana e cila ty të vjerë dobi dhe tjep qumsht për ty dhe familjen tënde u qu e mur një kinq u apo që u do ala për para ty kur e krytëm të ngrënërit thot Pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka pyet, a ke shërbëtor? Izmeçar a ki? Tha jo. Tha kur të vin robrit eja tek une. Në për luftra, muslimanët e cilët i zhvilloheshin kundër jo muslimanëve, përfitoheshin prej atyre luftarëve që vin në luftë kundër muslimanëve, robrit e tyre bëhen rob të muslimanëve dhe ka drejt emiri mi nda këta robër dhe me qenë në form të robëris, në durët e muslimanve për me e lutë rolin e shërbëtorve nëse kanë pas fatin me mbet të gjallë në këtë botë. Andaj ta pejgamberi alayhi salatu wassalam nëse më vine jetë e kun. Dhe për këtyne robërve shumë për këtyne pranonin islam. Tu jetu me musliman kureshinin islamin dhe musliman se qëfar feje dhe qëfar njerëz janë si jetën këtë feje, shumica për këtyne pranonin islamin. Kur i erdhen e thiri Ebul Hejthemin Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe i tha hec dy kanar zgjidhen janin për këtyn e dyve tha ja Resulullah zgjidhe ti cilin dën ti atër i ta pejgamberi alaihi salatu wasallam merë që tëne se e pash që po falte namaz edhe gjatë për zhjede së rubër dhe e shiqen të Resulullah sallallahu alaihi wasallam ma takva merë që të se e pash të falë të namaz dhe të të ki besnik, ki me pas njërit sinqert, ki me pas njërit të drejt. Pra nda edhe për ne vle një gjëhet ti, kur do në me marë punëtor, mere punëtorin që të falë namaz, para ti që të falë namaz. Mëse këshurve që të resin e dunjas, një mëj vladit të. Kur do në me shku me vle, të dykush shko të shpia, të dyqani ati cili falë namaz. Dhe mëj ati, wala jakullu ta ame ke illa të ki, Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam mos të haje ushqimin ton përveç takvas. Kur ta thirr mysafirin, kur ta thirr punëtorin, kur ta thirr dikën në shtëpi tënde dhe me punu, mundohet që të jetë ky namazliu i cili ka me marr prej tollave, prej parave tua. Edhe në punën e këtij robe ta pejgamberi alayhi salatu wassalam ta merr kët se e pash të falë dhe ndaj ti sillu mirë. E burr dhe kur shkojnë në shtëpi e bën hejtem, kur mrinin në shtëpi thar gruz vet. Atë që pari tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam që me usiel mirë me ta gruja vetë muslimane e ndërshme muslimane që i kishte marë islamin me gjithë zemër je veç adetos i tha këtë emanet që ta ka dhanë Resulullah sallallahu alaihi wasallam smush me e kry tamam përveç me një mënyrë cila është mush këtë dëshirë pejgamberit alaihi wasallam për usiel mirë ndajti me zbatu veç një mënyrë ajo është me liru dhe me jadhon lirin këti lirë Në këtë mënyrë, kemë kry porosin e pejgamberit alayhis salam sillu mirë ndaj tij. Mami se në këtë mënyrë s'ka. Atëherë e mur
haverin e gruz, për ata bura që zdojnë me ngu grun. Ngoni, sahabia e ka ngu grun kër e ka qelu. Dhe i tha, mirë e kin këtë pun, dhe e liroj robin, dhe e la të lirë. Kër niti për këtë qështë pejgamberi alayhi salatu wasalam, tha, se cilit pejgamber dhe se cilit sundimtar, Allahu ka dhanë dy lloj të miqve, afër vetit. Miq të cilët i urdhrojnë për të mirë, kurse e ndalojnë nga e keqë. Ka njerëz të cilët rrinë afër pejgamberve dhe afër sundimtarve e mirëve dhe i urdhrojnë punë të mirë dhe ndalojnë për të keqë. Nëse e dinë në isën të mirë, shkojnë dhe ja tregojnë dhe mundohen me nda të mirën bashkë me mirën e tëne. Nëse shohin ndonjë gabim, shkojnë dhe japin nasihatin që është obligim i muslimanëve e mirëve të vetë, me shku dhe mu dhan nasihatin për me përmirësu në punë të dynjas dhe të ahiret. Dhe ka miq të cilët ja dëshirojnë emirit udhëhecit të tij vetëm shkatrimin, e thot atë që e ruan Allahu prej miqve të këqij është i ruajtur. Allah i na ruajt prej miqve të këqij. E ka tërhek vërejtën pejgamberi alayhi salatu wasalam këtë çështje. E një prej këtyre burrave të cilët kanë qenë prej grupit të parë ka qenë Abu Haytham el Ansari, shembull tyra i cilit ka mbetë sot e kësaj dite për më përmend tek muslimanët, se si ka qenë mikpritja e Ansarive ndaj muhaxhirëve të Mekës, Abu Bakrit, Omerit, në krye me më të mirin e gjithë njerëzve Muhammedin alayhi salatu wasalam. Tash inshallah do të folim diçka në lidhje me disa prej ushqimeve të cilat i ka përdorur Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Çfarë formë të ushqime, çfarë formë të melmesave shtesë. Një prej këtyre melmesave të cilat e ka përdorur pejgamberi alayhis salam, që e përdorim neve një fjalë slave, zaçinave që i ka përdorur për me e bë më të shishme gjellën e tyre, ka qenë edhe uth. E ka përdorur uthullën pejgamberi alayhis salatu wasalam. Dhe ka thonë sa mëlmes e mirë që është utla, si kur hadithin që në gjemë të imam muslimi, Tirmidhiu, Nesaiu dhe Budavuti, transmetun për Aishës radiallahu anha dhe Gjabir ibni Abdullahut. Përndaj përdorimi ju uflas është i lejuar në islam dhe është një për argumenteve ndaj atyne, kundrejt atyne të cilët e ndalojnë dhe thënë se zban me u përdor ufla në ushqimin e muslimanit. Kemi Zahdam al-Jarmin rahimahullah, thot, me një rast kur isha te në vizit e Ebu Musa el-Eshari, dhe ai përpara na e solli një pul të pjekur. Isha një ere, po tregon tabiini për sahabin, Ebu Musa el-Eshari. Kesh po dhët një dit, të ky sahabi, i ndërshëm i Resulullah sallallahu alaihi wasallam, dhe na pru një pul të pjekur. Kur e pru, një për atyna që ishin prezent, u qu, na sot një pul e hajmë vetë. E thëmë që kamere, një pulle, haj vetë, që këtë në vitë, ku me nda me gjithë ta? Mirë po atëherë është jetë një për gjithë ata musliman dhe nda të knaqëm, si kur që ka ta për nga mërë a.s. ushimi njënit është për dy, ushimi i dy vetëve është për katër dhe kështu më ratë, ushimi i muslimanit ndahat dhe duhet mu nda me vlavin e vetë musliman, e jo që shë kemi qef na, prit njerë në që kënë misafirat, mas ne i hajmë që ato seme që i kemi, pak si për qef, se s'na den me gjithë këta. A muslimani i mirë, i cili ado vllavit vetë të mirën, munohet që atëne që ka më dashë për vete mja qitë misafirit me nda me ta, dhe besoni ka munda edhe vetë ma i knaqën, edhe misafiri vetë, dhe ka mja një lezetin ati bereqetit shumë ma shumë se sa me hongër veç vetë, e ma se me dalë rrugëve qytetit, uf, be, sa u fryna, shumë kom hongër. Ndësa shë që këtë sahabi, kër ja ka pru pulën e pjekëm, një njeri u qu prej sofrës. E pyti Ebu Musa el-Eshari, tha, çka ki? Ilbete, që ka të ndodhe ty, pëse po qosh prej sofrës. Vëlla tha e kom pa pulen, që po hanë fliqësina tha, e u betova, kom bo besë, s'ko me hongër ma. E keni në jeren prizrani, thënë musliman do muzi, thënë kasavalite na, derri muslimanve, pëse po hanë gjithë send. Dhe logikisht, kësa avi ka menu të mam, sa guam ka menu, ma si përshkon që atje këshkone dhe theu, atëherë une nuk du me hongër këtë pulë. Po qëfar, i tha Abu Musa el-Eshari, i tha, afrohu, tha në sofër se e kom pa pejgamberin alayhi salatu wassalam të hongër mish pulës, transmeton Buhari, Muslim, Tirmidhiu dhe Nesaiu. Më thonë, janali këti njeri dhe aprishi atë be, mos ki frikë se ushimi i pulës, apo mishi i pulës është halal dhe është i pastën, si pas islamit dhe lejohet nëse është ferë, si pas
rendet dhe parimeve islame, nëse është dërë gjaku I ti ashtu si që e kërkon islami me antë ferjes, e jo me antë mbytjes me mjetë elektrike, ose vetëm në disa thertore të mëdhaja, ku mënyrë sistematike prejen pulat, ishe se vetëm me pushk me alti që I thejmë, im shod vetëm në gërglan një pik për mjë dërë gjaku ndërsa nuk bëhet ferja. Në islam, për me qenë ushimi halal dhe I lejum, duhet mu therë. E therë është dy damarët për para që jënë qafës që ka qujtë pejgamberi alayhi salatu wasalam, bashkë me këtë gërglanin që shkon të poshtë, me I prej, deri sa dërdhët gjaku, deri në fund, e tek pasana me u hongër ushimin, ajo pule prej me natë njërë me rrym e mbytme, ose natë njërë vetëm pak një gavër për mi dalë gjaku, Një gjallë t'il është të ndalume dhe nuk lejot a I mish me hongër në të njërë. Qofti pules I quranit ose qoft I ajvanit të madhë, po pa tjetër është serja si pas parimeve të cilët I ka parapa islami, prandaj dervisht të cilët se hajnë mishin e leprit ose diku që se hajnë mishin e pules se kanë mise, po bëjka me hongër. Ebu Said, tras Ebu Esid transmeton se pejgamberi alayhi salatu wasalam I dhan urdhën të thon kulu zejt hani zejtinka hani ullin dhe lyrni me ta sepse është prej drurit të bëku hadithin e transmeton imam Tirmidhi Allahu xhalla shanuhu zatën Kur'an ka bë be me ullin wattini wazaitun pasha fiqen dhe pasha ullint, që e quim neve zetinka, ka thonë hani, se është dru I bekum për Allahu Gjellësha Nuhu, po dhe lyhuni me ta. Karakteristike Arabëve sot e kësaj dite është, që fmit e tëne I lyhën vazhdimisht me zetinka ullinve. Edhe I bën shumë interesant, I forcën shumë eshnat e atyne fmive, dhe I bën lëkurën të budë dhe matë qëndrush më ndaj, rrezikjes dhe ndaj divit. Dhe o karakteristik, po foli për sham, që shumita aty në njerëzve, barem atë që e kom pa one, me ato familje me cilat jemi përzi, e kom pa që të gjitha ato familje I lynin fmit e tëna, dhe kakonin edhe prej neve të hujve, bashkë me këtë hadith që citova, lynin edhe ju, ndashim me pas djalin sa glam, si kur ata mashallah që I kanë, Fmit e ty në Allah, edhe ty në dhe tonë të I bëfë sa glamë, insha Allah, për mi kontribu dinit Allah, gjëllë shanu. Edhe Omer ibn Khattabi në hadith tjetër e trasmetan dhe thët, që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wa salam, hani vaj ulliri dhe lyhuni me ta, sepse është prej drurit të beku. Dubba, si duke gjënë arabe e thuhet, është një loj kumblit vogël, Sot I thajnë popullor që kus Shami e përdor shumë Në të I thajnë kungëll I eger Kavë të na që përdor E ka përdor pejgamberi alayhi salatu wasalam Këtë loj të kungujve të vegjel Ose kungulleshk Thot Enes ibn Malik Pejgamberi alayhi salatu wasalam E donte këtë kungull Dhe kur na sillej ushqimi Mirte prej kungujve I mirëja kungujt dhe I linja për para ti para pejgamberit a.s. sepse e dija që Resulullah sallallahu a.s. e dënë këtë lojt ushimit. Pejgamberit a.s. ka pas shumë ushimet të cilat ndoshta I ka pas në qef ma tepër se do ushimet tjera. Për shamull, kastravecin e ka dashtë Resulullah sallallahu a.s. Frangujt I ka pas në qef, qumshtin e ka pas në qef pejgamberit a.s. dhe do të shohim tash edhe mishin I ka pas në qef Pejgamberi alayhi salatu wasalam se ka qenë një ushqim shumë I rrallë sofrën e Resulullahit alayhi salatu wasalam. Andaj një prej ushqimeve preferimeve që e ka dashur pejgamberi alayhi salatu wasalam ka qenë edhe ky ushqim prej kungujve të egjër. Enes ibn Malik transmeton edhe një hadith tjetër thot një robaqep se thiri pejgamberin alayhi salatu wasalam për drek kum mori edhe mu a përshini sunetin e sahabëve me pejgamberin alayhi salatu wasalam me e thirë njën I tjetërin në përdrejk, e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe pse thire I vetë, kishte zakon të amerte edhe dikont me vetë, dhe thosë me një hadith, pejgamberi alaihi salam,
se mysafiri, mysafirit tënd është edhe mysafir i yti fi ma'na al-hadith, se nëse shkon një njëri, të kathir dikush, edhe e merë një shok tënd dhe me shku të një mik i yti që të kathir, kjo është e lejuhme në islam, dhe s'ki nevoj me i thonë nëse të cirë dikush ty hajde se më kathir filanin në drejk, jë zbën me i thonë të jati, jo Allah s'po vise mu së më kathir e mu së elbetet i me të hatri. As ty zbën me të me të hatri nëse dikant që i kathir, ta bjerë edhe dikant me vete, jo me i thonë ti bjerë me një dy e me të prunja 22. Nëse të ka thonë bjerë me një dy, bjerë ja dy, se nuk e din sa ka sofrën e gjamë. Nëse të ka porosit për kërkan, bëna e sapë me një eventualisht me dy veta me shku, si kur hadithi pejgamberit alayhis salam, ushimi njëllet është për dy, atë që kome hongër une, e ndaj me vllavin tem dhe u kry. Nuk është kjo argument, që nëse të kathir dikush, ti me mush, hajde një autobus, ose një kera dhe hajde përshkëm se të kathir, filoni, e masene, gruje me qelë fesat, e burri me grune vetë, mëse pse ka arë, kjo me që ka, që kështu e ashtu, sa të dënë lafë, e masene, gruje dhe vllavin tënd, me zmidat fesat, në shpita ti, kjo është ana, pak e humorit, mi po është puna mos me ingushtu vllavin tënd kur thirrësh te dikush për drejt. Po e kam për me përkujtu veten dhe juve që është mirë me nda ushqimin me njëri tjetrin dhe me nda bereqetin që Allah na e ka dhënë. E në këtë mos me nguru me marë dhe dikant për miqve tu në vendin ku je thirrë, sikur që po tregon Enes ibn Malik, thot mori edhe mua pejgamberi alayhissalam te shtëpia e tij kur e lëshoi përpara dërgumit bukën e elbit dhe qorbën prej kungujve të vegjër dhe mishit tha pash se pejgamberi alayhis salam i zgjedh të kungujt nga ena prej atëherit edhe unë i du këta kungje e nese për thot kishte mish tha pastërm që i thejmë njëve mirë po e frishder s'ka pas janë shumica e mishit dhe të herë ka qenë mishi tha mirë po po shihet dëshira pejgamberit alayhis salam në llojet e ushqimeve të caktuame e sahabët kërë shenin pejgamerin a.s. se për edën një ushqim atëhere edhe ata edënin atë ushqim të cilën e kishtë dash pejgamerin a.s. Gjavir ibn Tarik, një prej sahabive emri i cilit që nuk është përmend në për transmitimet haditheve për transmitimeve të tija të ralla transmiton dhe thot hyna shpit pejgamerit a.s. dhe pash do kungjit vegjet prejmë dhe pyta që është kjo më tha pejgamerin a.s. e shtojmë ushqimin tonë me këtë. Më thonë me bo pak ma tepër, me bo ma tepër ushqim. Përveç kësaj, pejgamberi alayhis salatu wassalam ka pas marak edhe ushqimet e ëmbla. Omëlsinat i ka pas marak. Keni hoxhët që thënë kanë marak në ngërë omëlsin. Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka pas marak ushqimet e ëmbla, sikur që tregon Aisha radhiyallahu anha, hadithi është në Buhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud dhe Ibn Majah. Thot e donte pejgamberi alayhis salam ushqimet e ëmbla dhe e donte mjaltin. Ja që shumica prej neve, sot se kena marak mjalt. As min ton, as na, me dhe vënd dikush me hongër mjalt, u, ja bën, jo s'po kom marak me hongër mjalt. Presunetit është me hongër mjaltin, është sendit cili është i labdru me Kur'an, dhe i labdru me sunet pejgamberit alehi salatu o salam. Dërsa prej mishnave pejgamber alehi salatu o salam, mas shumë ti e ka pas marak shpatullën. Si ku që në tregonu Mësëleme, nëna janë dhe gruja pejgamerit a.s. në hadithin që është në Tirmidhi dhe Nesai, tot për para pejgamerit a.s. e lash një mish të pjekur të shpatullës, a e hangri e pas të shkën gjami duke mos marë abdes tjetër. Pse të përmendet kjo fjallë duke mos marë abdes tjetër, për arsye se nëse hanë mish të devës, mishi devës të aprish abdes. Mishi devës. E përshinin që jështë dësën është me logik në islam. Që ka lidhe, ky mish. Që mish i lopës i deles, mës me ta prish abdesin, dërsa mish i deves me ta prish abdesin, këtë Allahu dhe pejgamberi a.s. e din mas miri për Resulullah s.a.s. e kishtë zakon kur të hantën mish të deves me e marë edhe njëherë abdes, dërsa homu sëreve të regon, i dash me angër mish, pjekon të deles dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam prej shpatullës shkën gjami po nuk mur abdes. Në shtall kur rrin hajvanati si kur qenë lopt ose baktia bën me u falë namazin nëse është vendi ku bishën sejgjë dhe i pasër ndërsa në shtallën kur rrin devja nuk bën me u falë namazin si kur që ka anë hadithet të pejgamberit alehi salatu o sharaf. Andaj deshta në këtë fjallën e fundit të Ummu Selemës me tregu pse ta
nuk e pash të hongër të marë abdes kër shkojnë në gjami masi që hongër mish. Një qështë tjetër e cila shumë herë është pyth për gjemat live, është a bën me hongër në gjami. E në shpita ma më morën vesh, për në gjami a bën me hongër, bën me hongër dhe në tregon Abdullah ibn Harit, se thot kom hongër me pejgamberin alehi salatu vë salam në gjami, misht pjekë, bashkë me Resulullahin, sallallahu alaihi wasallam, ka ndodhur që në gjami me hongër mishin e pjekur. Sot e kësaj dite në Mekë dhe në Medinë, gjatë iftarit, hahet ushqimi në kohën e Ramazanit, mbrana gjamisë pejgamberit alayhis salam, dhe çdo të hanë dhe të tajte, shtrohen sofrat e banorëve të Medinës dhe muslimanëve vendas dhe të Mekës, të cilët shtrojnë, mirë po gjellnat dhe mishnet janë të ndaluar sot me hinë mbrana gjamisë pejgamberit alayhis salam dhe në Mekë. Për shkak se forma e gjamisë sot nuk është sikur në kohën e pejgamberit alayhis salam. Kohë pejgamberit alayhis salam s'ka pas as te pija as kur gjo, ka qenë thjesht një tokë rrërore ose shkretinore. Dhe sa sot ka te pija, është ambient i mbyllt për shkak erdhave, pikjes dhe përlymjes se aty vend ku paguën punëtor me e pasru, i kanë dalë ushqimet me yndyrë dhe me mish mbrenda, mirë po shtrohen mishnat në obor të gjamisë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah inshallah e bën nasib mas pari haxhin e pasaj edhe umren kohën e Ramazanit me përjetu atë lezet ku me mija sofrat muslimanve shtrohën në kohët e iftarit dhe se cili garon me arë me të kapë për dore hecë në sofrë teme, hecë në sofrë teme me marë sevapin e agjerimit tënë dhe me të adhan një hurme, një ujë ose një buk me hangën sofrën e ati muslimanit. Allah inshallah e bën nasib që të gjithve inshallah me prezentu në sofrat aty në vlasnive tonë dhe neve me nabo inshallah që në sofrat tona me pas në ta gjerush. Thot Mughir ibn Shobe kështë e pejgamber alayhi salatu wasalam ziaret dhe nasollën misht pjekon, i dërgum i mori thikën dhe filloj ta pres mishin. A jeni të vret, shumica e mishnave të cilën i ka hongër pejgamber alayhi salatu wasalam, shumica në rastëve kanë qenë hedije prej dikuj, prej sahabove të ndeshën të sirve Allahu Gjellëshanu kishtë dhonë një metë. Pasi që mandau një copë erd Bilali radiallahu anhu dhe njoftaj se ka ardhë, apo ka hy koha e namazit, dhe sa Resulullah s.a.s. edhe në atë moment ma të rogjë vrejtën, thot Mughira dhe më thot, që mi shkurtu mustecet të cilët i kisha pak si gjata dhe më tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, murdhroj të shkurtoj mustecet, sikur që ka ardhën në hadithet tjera të Resulullah s.a.s. ku pejgamberi alayhis salam urdhron muslimanët mos më përngja jahudive dhe mushrikëve dhe thot shkurtoni mustecet e juja dhe lëshoni mjekrat e juja. Shkurtoni mustecet, ka thënë ulemaja, sa shkurtimi se dikush i ka bablok deri që tu mustecet pak e prek vet i shkurtova mustecet. Ka thënë ulemaja, sa shkurtimi kanë thënë deri sa të dele ngjyra e lëkurës në mustecet. Dhe sa të shihet ngjyra e lëkurës, ajo quhet shkurtim si pas sunetit të pejgamberit alayhi salatu wa salam. Andaj, nuk guxon muslimani me majt musteqe. Muslimani duhet me shkurtu musteqet. Musteqet nuk janë prej sifatëve të muslimanit, si kur që ka arë në kohën e pejgamberit alayhi salam, dy delegum prej mbretit Kisraut, mbretit Persis, i cili kishte dërgu prej Jemenit dy veta, hajde të jaran, se për të tërë ty, mbreti ynë, që e qunin ata zëtë. Dhe i thot pejgamberi alayhis salatu wasalam, si sheh me musteqet mëdhaja dhe të rrum, thot, kush ju ka urnu juve mirëshu që kaq musteqet e mëdhaja, si bablok që i ke bot që kaq mëdhaja, mu rru, than emarana rabbuna, than na ka urnu zote jam, zote kishin mbret, i kishin pas mod, mashallah, mirëshu musteqet shumë, se shaj e burnis, shaj e ty në ishkan, edhe mu rru, ta pejgamberi alayhis salatu wasalam, wa emarani rabbi, më ka urnu zote jam, me shkurtu musteqet e me mirëshu, mjekrat, kjo sifat i ummetit të Muhammedit alayhi salatu wa salam. Prandaj nuk ka lejuar për muslimanin me pas musteqe dhe e dyta nuk ka lejuar me i rru musteqet, po këto shkurtohen me gërshër e nuk ka në hadith pejgamberit alayhi salatu wa salam me i rru musteqet muslimani. Abu Huraira radiallahu anhu tregon thot i solën mish pejgamberit alayhi salam dhe ja ofruan shpatullën sepse e dinin që Resulullah sallallahu alaihi wasallam e pëlqen atë, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka fshoj diç prej asaj. Dhe sa Ibn Mesudi radhiyallahu anhu na tregon për një ndodhi të cilën shumica prej neve kem dëgju
Ajo është ndodhia e helmimit Resulullah sallallahu alaihi wasallam ose tentativës për helmimin e pejgamberit alaihi salam në Khaybar pasi që e mujtën jehudit në veri të Medinës ishte ky qytet ku shumica banorëve të saj ishin jehudi pejgamberi alaihi salatu wasalam u thirr për një familjes jehudive dhe një femën e cila ma vonë do të merë emnin Zeynep do të botë muslimane një jehudik vendosi helëm në mish e dinte që pyti qka e donë pejgamberi sa mas shumë të i premishit tanë shpatull i qitin shpatull të mishit pjekun i qiti Resulullah sallallahu alaihi wasallam helëm e një prej mugjizëve atë ditë ndodhi që të folet sopa e mishit dhe të i thot mos më hase më kanë helmu dhe sa pejgamberi alaihi salatu wasalam kur e pyti pastaj ata dhe i tha pse deshte të më helmon, sa deshta të vërtetoj a je pejgamber për një me ajo. Nëse je pejgamber, s'ka që ka të bën helmi ty, nëse je rëndësan barem të pushim prej teje, dhe kure pa këtë mugjizë para Resulullah sallallahu alaihi wasallam, dha shahadetin dhe i pranoj islamin, prandaj të edit këtë qështje të tentun që Resulullah sallallahu alaihi wasallam të helmojnë, po deshte Allah u gjellëshanu të arun Resulullah sallallahu alaihi wasallam, që me plëtsu dinin Allahu Teala derin fund këtë emanet dhe ullëzim të dritës kryusit tan Allah e na mundësof njeve inshallah pasimin e Kur'anit dhe sëneteve pejgamberit alai salatu e salam që i dash një janë Rasulullah sallallahu alai salam me që janë shambull për ne dhe për familje tana se si duhet jetu muslimani hadha wa staghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana në alhamdulillahi rabbil alamin a kemi dhe qka vlasnime me pyrti Korna. Në lëtë dhe këtë shkërë, ka vetë një me Ismail. Ola. Êshtë të dhunë internet, sa është të vërtet një gjë e tilë. Puna Coca-Cola-s. Deri sa onë e di, deri tash nuk di që ka nëjë substancë ndalume më rënda Coca-Cola-s. Andë nëse nuk ka diçka që ndalon për alkoholit ose diçka me preardhe prej derrit ashtë e kanat janë jo Pepsi, jo Coca-Cola, prej gjakut prej kësa, bat, sendemi po kur gjo prej kimizve musliman nuk është e vërtetu me sa është e vërtet një gja e ti kështu që deri sa nuk vërtetohet që ka nëjë substancë ndalume si pasparimeve të islamit mbetet e lejume e tjetër është pasem e sejle e bojkotit abon me e pi një produkt i cili është produkt i jo muslimanëve ajo është tjetër mi po në esencë Coca-Cola me sa di une ato një hëri të pak të që i kam lidhe me këtë qështi është se nuk ka substancë nga lungë si ti mbetet e leju e vizitu varrezat jo haram asesi është sunnet me shku dhe me vizitu varrezat Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam kuntu nahaytu kum an ziyarati al-qubur al-an fazuruha fa in tudhakkirukum al-maut wa kam pas ndaluar juve në fillim të islamit Resulullah sallallahu alaihi wasallam u kishte ndaluar sahabeve dhe sahabeve u kishte ndaluar vizitën e varrezave për frikën se mos do kan me shku dhe me i madhnu sikur që po shohim sot për xahilave të cilët i madhrojnë të vdekurit dhe të mrrinshmi që i quajnë njerëz e devotshëm çop pejgamberi ose evlia Pre frikës e mos për i bëjnë shirkë Allahu Teala wa kishtë ndalu në fillim të islamit vizitën e varrezave dhe pasajne në fund të pejgamberi alaihi salam wa kam ndalu ma heret por tani vizitoni sa ju a përkujton juve vdekin. Vizita e varrezave është prej sunetit pejgamberit alaihi salatu e salam e nuk është prej gjanave të ndalu me kushtet të cilat janë si pas islamit ajo është me shku me mbules nëse është kjo muslimane mos më shku me bo bidate, mos më shku me lyp për të vdekurve, mos më shku me bo tavaf të ata të vdekur, po shkon, se është ardhë, është pyta, është haram të lexohet Jasin për të vdekurit, se nuk ka argument hadith, sahih, pejgamberit alayhi salatu wasalam, që ka urnu Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ka hadithe që përmendën të na shumë lexoni për të vdekurit e ju Jasin, mi po hadithi nuk është i vërtet, hadithe të cilët kanë ardhë për vlerën e Jasinit, për muknu për të vdekurit, të gjitha janë. Ryan.